40.000 euro vetëm për karburant zbardhen shpërblimet e majme të deputetve shqiptar ja kushe kryeson listën. Janë zbardhur detaje nga shpërblimet e majme që deputetët e kuvendit shqiptar marin për pos rogës tarifat e telefonave, karburantit apo dhe qeras. Shifrën prej 40.000 euro vetëm për karburant e kanë përfituar të gjithë ligjvëndësit 124 të zgjedhur. Ajo që bie në sy është se asnjë mjet nuk e ka refuzuar këtë pagesë. Duke hedhur një sy listës së deputetëve rezulton se ata që kanë përfituar më shumë ose pagesën maksimale prej 40.000 lekësh janë ata që përfaqësojnë edhe qarqjet më të largëta. Në krye të listës qëndrojnë deputetët e Shkodrës, Vlorës dhe Korçës, të cilët kanë një kosto më të lartë për buxhetin e shtetit. Një nga zërat për të cilët është paguar më shumë në muaj shkurt është edhe dieta e deputetve. Gjatë këti muaj janë shpenzuar 50.000 euro ose 6.272.177 lekë vetëm për dietat për 117 ligjvënësit, pasi 10 prej tyre kanë refuzuar këtë lloj pagese. Pjesa më e madhe deputetve, 97, kanë përfituar të njëjtën shifër, 75.250 lekë. Pjesë e kësaj liste janë edhe ish-kryeministri Sali Berisha, ish-kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, po kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi që kanë përfituar shifrën e 75.250 lekë. 13 deputet kanë përfituar shifrën e njëjtë prej 37.625 lekë dhe 3 deputet kanë përfituar 39.506 lekë. Kryetaria e kuvendit Lindita Nikolla ka përfituar në muajin shkurt 54.895 lekë dieta, ndërsa dy nën kryetarët respektivisht Ermonela Felaj 45.026 lekë dhe Agron Gjek Markaj 75.250 lekë dieta. Një nga përfitimet e përmuajshme të deputetëve është dhe pagesa e komunikimeve në telefon. Në bazë të listë pagesave të kuvendit rezulton se për muajin shkurt 124 deputet kanë përfituar 2.135.000 lekë ose rreth 20.000 euro shpenzime për telefonin e tyre. Pagesat për këtë përfitim janë të ndara në dy shifra, 20.000 lekë në muaj dhe 17.000 lekë në muaj. 20.000 lekë në muaj shkurt për telefonin përfituan Taulant Balla, Arben Pëllumbi, Eduard Çalsi, Orida Tabaku, Grida Duma, Nasip Naço, Flutra Açka, Mimiko Dheli, Klodilda Bushka. Pagesa për qira për deputet të cilët përfaqësojnë zonat e largëta janë paguar në muaj shkurt plot 585.666 lekë. Këtë shifër e kanë përfituar 17 deputet, pjesa më e madhe tyre kanë marrë shifrën 35.000 lekë në muaj. Po ashtu gjatë muaj shkurt janë bërë edhe pagesa për hotel për 6 deputet në shumën e 129.000 lekë, në total 127 ligjvënës shqiptar përpos pagës mujore i kanë kushtuar buxhetit shtetit plot 14.774.306 lekë ose rreth 120.000 euro.